Exon sadikaj, gafshati Sopije Suharikës, është diagnostifikuar me kancer dhe shërimi i tij kërkon trajtim jashtë vendit. Shuma që i nevojitet Exonit është 150.000 euro. Shumë kjo e papërballueshme për familjen, prandaj janë marrë iniciativa vullnetare për grumbullimin e mjeteve të nevojshme. E një iniciativë e tillë është marrë sot në komunën e Malisheves, ku është kërkuar ndihmë ka qytetarët e kësaj komune. Unë jam Gjerian Sadikaj, jam kushërinjëri Exon Sadikaj. Dhe ta, sot kemi dalë fund në Malishev për Exonin kush mundet me nani munjeve. Shuma i nevojit e tina mbi 150.000 euro. Dhe kush mundet me nani munje. Këtoj qytetarët e Malisheves për momentin sa jam Malishev, që të vina atë këndërbojnë për Exon Sadikaj. Po për nesër nuk kemi caktu halat ditë, po pramten besoj që jemi në Prishtinë. Exoni para 3 vitesh ishte operuar në Shkop, por mjekët nga atje kanë hequr dorë nga mjekimi i tij. Ata kanë rekomanduar që ai të mjekohet në Zvicër apo Austri, e që trajtimi në këto shtete kërkon vlerën 150.000 euro.